cili në shekuj dhe mi vjeçar ka bërë Shqiprin ose i ka dhanë Shqipris rolin më transishëm dhe më strategjik në rajon përcaktohet nga Komisioni Transportit të Bashkimit Europian së bashku me portin e Tivarit si njëri nga dy portet të rëndësisë strategjike për Bashkimin Europian, çka do të thotë për rajonin dhe transportin në kuadrin e kësaj hapësire. Edi Rama, pa asnjë konsult paraprake, me qytetarët e Durrësit, me grupe interesi dhe me asnjëri tjetër përveç xhepit dhe llogarive të tij, de facto po shndron portin e Durrësit në Dubajin e familjes së tij. Afera e portit Durrësit gjersot është afera korruptive më gjigande në Europë. Informoj qytetarët shqiptarë se nga ky vendim korruptiv, antiligjor i Edi Ramës, Rama dhe kompania e tij përvetësojnë mbi 1 milion metër katror trull për ndërtime, baras kjo me rreth 3 miliard euro. Në këtë aferë me pasoja të rënda strategjike për vendin, me pasoja të rënda që synojnë defaktorizimin e Shqipërisë dhe të rolit saj strategjik në transportin në Bashkimin Europian dhe NATO-n, Edi Rama parashikon me makinerim e mashtrimit të ti investim në rrëth 2 miliard euro në atë që quat marin, turistike. Njeriu që ka, marrë për si për të bëj këte investim, ka patur një zotim për investim në 4 miliard euro buzë Savës në Beograd dhe ka përfunduar në një investim për 20 milion euro. Atje prapati qëndron Aleksandr Vučić, këtu prapati qëndron vasali i tij Edi Rama. Por dami është i pallogaritshëm, sepse me këtë lëvizje taksëpaguesit shqiptar gjobiten dhe së paku me 1 miliard euro që sipas Edi Ramës do të përdoren për ndërtimin e portit të ri në Porto Romano. Dhe po të kemi parasysh se ky ndërtim kërkon të paktën pothuaj një dekadë për të kompletuar. Po të kemi parasysh postimin e portit të Vlorës, kostoja e transportit të mallrave për Shqipëri
nga Tivari i Malit të Zi, rritet në mënyrë të ndjeshme, pra një gjob e re për takspaguesit shqiptar. Me këtë rast, denancoj dhe njerë publikisht këtë afer korruptive të përmasave të papara. I kërkoj Edi Rams të heqë dorë me njëherë nga përpjekjet për ndërtim në Dubajt të ti dhe familjes të ti në Durrës. E garantoj që ajo nuk do mund të ndodhë dhe i kërkoj Al-Arabarit të heqë dorët mos keqë përdorohet. Na kryeministri me i korruptuar gjitha korave i Shqipërisë. I bëj thirrje bashkimit Europian të përdorë gjitha autoritetin e ti për të ndaluar këtë aferë korruptive, të nisë me njerë një hetim rreth aferës korruptive të portit të Durrësit dhe të bëj gjithçka që ky port të mbetet, port strategjik kryesor i Shqipërisë, i rajonit dhe i bashkimit Europian në rajon. Faleminderit.